por sot e vërtetë narkoshtetit nuk tregohet vetëm nga mediat dhe statistikat e institucioneve më serioze ndërkombëtare. Sot e vërtetë narkoshtetit tregohet nga vetë Rama dhe bashkëpunëtorët e tij. Ish zëvendës kryeministri Arben Ahmetaj, bashkëpunëtori më i ngushtë i Ramës, e thot me gojën e tij se Rama kontrollon krimin organizuar, se ai është arkitekti vjedhjes më të madhe në historinë e Shqipërisë, inkineratore famkeq, se ai është gjithashtu arkitekti famzi i narkoshtetit të parë dhe të vetëm në Europë. A nuk e mroi Edi Rama me platformën e tij të ndërtimit narkoshtetit tre ministra, Sajmir Tahirin, Fazi Xhafen, Toalet Ballen, të njohur publikisht si të lidhur këmbë xhep me drogën trafikantet, objekt qytetëre hetimit të ligjit antimafias.